A do të ketë rreshje shiu parashikimi modit për ditën e nesërme, ja çfarë pritet të ndodhë me temperaturat. E njëtja e kësa jave ka sjell motin e paqëndrueshëm në vend shoqëruar me vranësira dhe shira lokal. Situata do të përkejsohet premten kur gjithë territori pritet përfshihet nga rrebeshet e shiut me intensitet të lartë. Sipas parashikimeve, ultësira perëndimore rrezikohet nga përmbytjet. Rreshjet e shiut do të bëjnë që her pas here të kemi vërshime dhe përmbytje e qarqit. Me rreshjet më intensive të larta do të jenë Shkodra, Lezhë, Tirana, Kruja, Dibra, Vlora, Gjirokastra, thot sinoptikani Akil Osmani. Për jetoj, temperaturat e ajrit pritet të bien, duke bërë që maksimumet të zbresin në rreth vlerës 26-27 gradë Celsius në rang territori. Në orët e para kemi rënje duke bërë që të shkojnë deri 6 apo 7 gradë Celsius. Moti do të nisë të përmirësohet gradualisht nga pasdita e së premtes. Fundjava mbetet në mbizotërimin e vranësirave të shpeshta të cilat do të sjellin në rreshje të pakta kryesisht në gjysmën lindore të territorit, ndërsa ultësira do të ketë edhe kthjellime. Problematik këto dy ditë do të kenë fuqizimin e erës, shpejtësia e së cilës pritet të shkojë deri 80 km për orë. Për rjedhoj, Kapiteneria e Durrësit ka pezulluar lundrimin për flotën e peshkimit.